Kjesë është mendimin të? Nuk thashtë. Para mendime do i them ku jam në kundër, ku jam në kundër. Po jo se matë kohën në parashtronë mënyra se si do t'i theni. Tani zgjedhjet jam fiksu në 18 dhe vetëm jam mënyrë për t'i lëviz zgjedhjet ose për ndryshu situatën është nëse palët kanë konsensus, bjen dakord për të plotësuar kushtet zgjedhore dhe për të përfshirë të gjithë në proces. Po. Vetëm një kompromis për të bërë zgjedhje së bashku, si që është detyrimi kushtetus, mund të qoj pastaj në lëvizjen e datës zgjedhje. Sepse pastaj ekzistojnë dhe mekanizmat juridik, konsensual, e me radhë, për ta bërë këtë. Për ndryshe, zgjedhjet janë në 18 në qovë se dikush është i prerë për mos të futë në këto zgjedhje. Tani, për fatin ton të keqë, zgjedhjet i monitorojnë të tjerët. Po. Pra, zgjedhjet monitorojnë në OSBE Odiri dhe veçanërisht monitorojnë në Bashkimi Evropian. Po. Dhe ne kriterin e zgjedhje lira të ndeshme e tjera me gjithë epitetet mbrapa, këto kritere i plotësojmë si pas standarteve të BE-s. Dhe BE-ja pas 96-ës dhe OSBE-ja ka pranuar që Shqipëria e ka ngritur institucionin e zgjedhje. Pra, funksionon procesi zgjedhor, qoftë edhe me qeveri të Berishës, edhe me qeveri të Ramës, edhe me qeverit i Lirmetës, ndonë se të tila anatemime kemi dëgjuar me bollëk. Kur ishin përshëm 2005-a, ishte qeveria nano me korruptuara, klani Zemunit, mafia, droga dhe jo kanabis. Kanabis është i but. Se unë se marrë vesh pse i qepen kanabis i dharojnë heroinën, kokainën, kushtojnë më shtrejnë atë. Ato ishin traficet linja këta ja, jo, për përëndohet që ka një bjellë masinë. I blika votën dhe heroinës nuk e blika. Pse parat e tendrave se blika votën. Nuk ishte bandit në parlament, nuk ishte njerëz në president për nalas, nuk afroheshin të politika. I ikën tre, po kanë betë të politikës. Ne pastruam ca të fort, po të fort e politikës, s'kemi bërë asë një ligjë, tre, nuk kemi bërë asë një ligjë dhe kriminalizimi, se kemi bërë për emigrantët, s'kemi bërë për politikën. Krimet më të rënda e mrasjet politike. Krimet më të rënda... Me ma dhe i bëmi gjukatës, dhe i përcaktojmë ne edhe këta që kemi pasuar me gjukatës. Rekord, edhe me rekorde. O si dhe atuashtë, me mendim, me opinion. Po, po, iqen në opinion, iqen këta. Edhe me të dhëna në policia. Ja, një minut. 20 janari u amnistua moralisht. Pra ndaj nuk jenë... U amnistua, se di shumë mirë. Po se se... U amnistua, njështë janari. Pra ndaj nuk gjithë. Ja, jo, të themi këtu, se s'ka lidhje kjo. U amnistua moralisht, dhe bëja. Pa mirë, jemi të zgjedhe. Jo, jemi të zgjedhe, të zgjedhe. Jemi, po. Kush pa fletë për zgjedhë lira ndeshme? Ata që i kanë manipuluar. Ata që i kanë manipuluar. Dhe tani, jo vetën që monitorohen, po zgjedhjet nuk i bën qeveria. Dhe që në 96 anë e mi vrarë për zgjedhjet, edhe mes njëri tjetërit, edhe për të tretë, me tëra, dhe që në 96 anë kërkohet balancimi komisioneve. 95% e proces zgjedhor, fati varet në funksionimi i komisioneve, që është dy pola. Bilet dhe pësa është minorancë. Me lesin. Është në minorancë i pësa. Dhe me qënë se opozita, lësëjisi beson, atëre pëse është minorantë. Bilese, edhe këta faktorë të cërë, administrata, për e rëtë parë, pësoja është prapë minorantës në administratë. Nuk është si pëdëja që kështë 70% administratës. Minorantës nuk është. është në minorantës. Ka shumë të pëdës, nuk ka bërë ato së pastrime. Po tani, bilese, po të kje, me pak nashë në këtë qeveri, ka shumë ka. Shumë ka. Po shumë o ka. Shkallon pastrusëve. Ore, mund tjetë njerë pastrusëve. Po ke plot drejtorat pa pastrua. Ato i kam blerë. Ato e mërkit. Ato e më rufianët janë blerë. Po mirë po dhe më kanë hek pastrusët e për lerë. Po, pra, po me ata rufianë. Ka mundësi.